șef, ce sperare în ochii! Cui? Șef, ce-a crastișit mele? Fleite, fleite! Livie, tipe, ci tu risit, ci pondor, ci tașnuchie! E nespa! A Ferrari pe ducă, ci că doia? Ai, eu nu că divești! Ne cit chiar! Nu ca așa i tăi ce mură pe fânzăm! Se fătă e nicul gheng, pe nicul cea fira fi voză lăm! Păi eu vă doi să vezi zote de nată pun, iute! Ia, ia, ia tu mă lăni în mes! Persoane te vă zote pe anul chitin, se ține ca atât în șef! El zicem și ne mă fără për șef cetin! Adice, parimet njerëzore thojnë që nuk është mirë me folë për personin e tretë kër nuk është prezent. Një për ti vetë kurë dhe veç ato për mene, ju tre. O tre, tre, ju tre. Po në ashtë dhe kushin disojnë kumë të e një ka to. Pashë në zëti të rime të nuk dojnë. Lene një një zëtë. Ka nevoj më ju ikë. Më ju ikë qafirave. Aja është shumë i kërkurë. Mai kërkume, aja është të fokus, target! Lene njëre në tjek, ti një dhe a fut gaz! Dhe shërqet, që gë 40 litra ti qënë të qimë! Mësëm kesh këpëtë, unë 100 km thash! Qele guri gojë Serbia! Dokumenti Republika e Kosovës po shetit në gjithë cep të teritorit të Serbis. Normal se nuk është dulatë me rok me bryll e mi thonë arazum është kruski. E vesh pak se për zret një streti pe terenit, pe kushum lije. Po e zëtri një stret, qëtëre e ko andenga nga shteti kurd. Letër njëftimet e Republikës e Kosovës po valvoj në të gjithë teritorin e Serbis, Vojvodin dhe Sanjak. Për Radio Kosova e Lirë në streti, ku shumë li. Po nërmole është ajo në stret. Kjo është gjoja më nërmole që i ndohë në shtetit. A rritje për doke që kja, a mos për do me alonja 3-4 qytete. A ti ka tërë komuna, a pështina. Po nërmën është me letër njëftim tonën me dolem këjshi nërmën. Si dhe vlenë të theksohet se nga zyrat e lidhjes demokratike ka njëftuar se këtë marveshje e ka bërë LDK-ja në krye me Skender Hysenin në vitin 2004. Po me që ndurë, mi qua këta për leshë. Për me o po rezultatin, se në rysha në rezultatit i kanë hypë për mi me shkelma. Për nga më nësret, ka të të rritëm kue? Da. Që da? Për më në thuj shfar daje, për ta që daje në nënën. Je për këti sura, sura ti ta shkërrej. Nga më ngoce na e shkina ti, ngoce. Shmërët zërësin, e mës hajnë e ka, unë shesh me hëngër fara një e fishlu grave të halkët, se Hamburgën të rrasin pili funë të ndëbro, të rrasin sapunin. Qëra tje se flekte zezë e në të. Thuj hej, në gjimam më kurvën, në gjimam, përgjebem ti.